Ju përshëndes të gjithëve shikues të nderuar, me urimin për gjithë besimtarët e Krishter gëzuar Krishtlindjet, nisim edicionin informativ të lajmeve në televizionin rajonal 6+1 Vlora. Besimtarët ortodoks kanë kremtuar gjatë kësaj të mërkure Krishtlindjet. Pas 40 ditëve të kreshmës dhe lutjeve të krishterët ortodoks në mbar botën kremtuan këtë moment të shënuar. Ceremonit e mbajtura në kishën ortodokse të Vlorës janë drejtuar nga atë Konstantin Prifti, i cili e vendosi theksin tek mesazhet e paqes, dashurisë dhe ndihmës ndaj të varfërve dhe të dëmtuarve nga tërmeti 26 nëntorit. Besimtarët ortodoks kanë kremtuar këtë të mërkur Krishtlindjet. Në kishën e Shëntodrit në Vlorë është organizuar ceremonia me këtë rast. Pas 40 ditë kreshëm dhe lutje të krishterët ortodoks në mbar botën, kanë kremtuar këtë moment të shënuar. Ceremonit e mbajtura në kishën ortodokse të Vlorës janë drejtuar nga atë Konstantin Prifti. Mishërimi i fjalës së Perëndis përbën ngjarjen më të rëndësishme dhe më shpresdhënëse të historisë së njerëzimit. Perëndia dërgoi Krishtin te ne për të na thënë se na do shumë dhe duhet ta duam Zotin me vepra jo me fjalë, të besojmë dhe të mbështetemi tek ai, sepse vetëm ai do të na drejtojë në rrugë të mbar. Shprehet në mesazhin e tij drejtuar besimtarëve dhe qytetarëve të Vlorës, atë Konstantin Prifti. Pas 40 ditësh kreshëm dhe lutje, sot të krishterët ortodoks në mbar botën kremtojnë Krishtlindjen. Mishërimi i fjalës Perëndi përbën ngjarjen më të rëndësishme dhe më shpresdhënëse historinë e njerëzimit. Krishti si njeri u zu nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë dhe lindi nga Virgjëresha Mari. Natyra hyjnore zbriti tek natyra njerëzore, që të ngjitet natyra njerëzore në lartësinë hyjnore. Perëndia dërgoi Krishtin te ne për të na thënë që na do shumë dhe duhet ta duam Zotin me vepra jo me fjalë. Të besojmë dhe të mbështetemi tek ai, sepse vetëm ai do të na drejtojë në rrugë të mbar. Sipas administratorit të kishës së Shëntodrit në Vlorë, atë Konstantin Prifti, Krishtlindjet mbarti në vetvete mesazhin e paqes, dashurisë, bindjes dhe humanizmit, vlera këto të njerëzimit që bashkojnë mendjet dhe shpirtrat për një të ardhme më të ndritur. Sot në këtë ditë feste, të mendojmë më shumë për të gjithë të sëmurët, jetimët dhe njerëzit në nevojë dhe veçanërisht për të pastreët nga tërmeti i 26 nëntorit, të mos i lëm vetëm, por t'i mbështesim dhe t'i ndihmojmë për të strehuar në shtëpi të reja dhe të bëjnë një jetë normale si të gjithë të tjerët, ka theksuar ndër të tjera në mesazhin e tij atë Konstantin Prifti. Krishtlindjet mbartin në vetvete mesazhin e paqes, të dashurisë, bindjes dhe humanizmit, vlera këto të njerëzit që bashkojnë mendjen dhe shpirtrat për një të ardhme më të ndritur për brezat që do të vinë. Uroj që toleranca, paqja dhe dashuria mes njerëzve të mbretërojë në këtë ditë feste të shenjtë e në vazhdim. Sot në këtë ditë festive, le të mendojmë më shumë për të gjithë ata që janë të sëmur, për jetimët dhe njerëzit në nevojë dhe veçanërisht për të pastrehet nga tërmeti e 26 nëntorit. Të mos i lëm vetëm, po t'i mbështesim dhe t'i ndihmojmë për të strehuar në shtëpi të reja dhe të bëjnë një jetë normale si gjithë të tjerët. Gëzuar të gjithëve në këtë ditë të shenjtë të lindjes së Krishtit. Gëzuar gjithë besimtarëve të krishterë, por njëkohësisht gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen. Le të na sjellë Krishtlindja dhe viti 2020 më shumë paqe, gëzim dhe lumturi në të gjithë familjet tona. Krishtlindje të gëzuara dhe të bekuara. Amen. Edhe besimtarët katolik të Vlorës kanë kremtuar gjatë kësaj të mërkure Krishtlindjet. Ceremonia e rastit e mbajtur në kishën katolike u drejtua nga drejtuesi katolikëve për rrugën e vendit Monsignor Giovanni Peragine. Në fjalën e tij me rastin e Krishtlindjeve, Peragine u lut për sa më shumë paqe dhe dashuri mes njerëzve. Besimtarët katolik të Vlorës kanë kremtuar këtë të mërkur Krishtlindjet. Ceremonia e rastit e mbajtur në kishën katolike është drejtuar nga drejtuesi katolikëve për jugun e vendit Monsignor Giovanni Peragine. Në fjalën e tij me rastin e Krishtlindjeve, Peragine është lutur për sa më shumë paqe, dashuri njerëzore. Ky në Jezu Krishtin na ka zbuluar vetveten. Është pi Krishtin nëpërmjet Jezu Krishtit që ne njohim, takohemi me hy. Ky është misteri i Krishtlindjes, vëllezër e motra.
që hy u bë njeri, që hy erdhi të banoj me ne. Atëherë, fëmijë që ne sodisim në shpelën e Betlemit është zbulimi i hytë. Ne mund të kuptojmë, mund të pranojmë hy si dhuratë. Ne mund të pranojmë hy si dashuri. Ky është lajmi i mirë që sot ne dëgjojmë, që hy është dashuria. E ne, njerëzit mëkatarë, kemi qenë të thirrur të marrim pjesë në të njëjtin dashuri që është hy. Pas ceremonisë së mbajtur në Kishën Katolike të Vlorës, më pas është zhvendosur gjithçka në qendrën e komunitetit katolik në Vlorë. Autoritetet e larta dhe drejtues politik kanë marrë pjesë në pritjen e shtruar me rastin e Krishtlindjeve, ndërsa kanë përcjellë dhe mesazhet e tyre. Harmonia ndërfetare, vllazërimi ndërfetar është një vlerë e shtuar e popullit tonë. Këto ditë gëzimi feste le të shërbejnë për ditë frymëzimi, ndërgjegjësimi për një familje të shëndosh, për sa më pak njerëz të varfër, për sa më pak njerëz që kanë hadhe dhe vojtje. Zoti na ndihmon gjithë dhe gëzuar. Sot kemi ardhur te selia e Kishës Katolike për të uruar monsinjorin edhe besimtarët katolik për këtë ditë feste që kemi në një ditë të Krishtlindjeve, edhe ndjehem shumë i rahatshëm, i gëzuar që të vi tek vëllezërit tanë dhe i uroj gëzuar Krishtlindjet, edhe këto festa neve me vërtet na bashkojnë, ndjehemi shumë mirë me njëri tjetrin, jo vetëm me vëllezërit katolik, po edhe me vëllezërit të besimit musliman e Bektashi. Me vërtet Vlora është një shembull ku drejtuesit e komunitetet fetare kanë kaq shumë dashuri me njëri tjetrin, kaq shumë respekt. E uroj këtë të gjithë besimtarët, të jemi vëllezër, të duam njëri tjetrin, edhe uroj dhe një vit të mbar me paqe, me shëndet, me harmoni me njëri tjetrin. Gëzuar Krishtlindjet, edhe një vit i bekuar, edhe i mbar, edhe i lumtur dhe i gëzuar për gjithë shqiptarët. Një urim për Krishtlindjet gëzuara për gjithë, e sidomos për besimtarët katolik, me që tani jemi në pritjen e Kishës Katolike, për më shumë harmoni, më shumë dashuri, më shumë mbarësi, më shumë shëndet për të gjithë, jo vetëm për besimtarët katolik, dhe këtu jemi bashkë me kolegët e mi, me miqt, që kemi ardhur ta përcjellim këtë urim. Urime dhe gëzuar për gjithë. Jemi këtu në rezidencën e Kishës Katolike, është një ditë e shënuar, një fest fetare që e gëzojnë dhe festojnë besimtarët ortodoks edhe katolik. Sot jemi të nderuar që vizitojmë këto seli të shenjta, edhe ndihemi mirë, sepse është një ditë për reflektim, për të jetuar në paqe, në harmoni, mirësi, dhe të urojmë gjithë të mirat e botës në këtë jetë. Gëzuar gjithë nëpërmjet jush. Drejtuesit e Kishës Katolike në jugun e vendit, Monsignor Giovanni Peragine ka theksuar se paqja dhe dashuria njerëzore duhet të mbizotrojnë në këtë ditë. Gëzuar Krishtlindjen për ne të krishterë së bashku me Kishë Ortodokse, sot është një ditë e veçantë sepse përkujtojmë lindjen e Krishtit. E Krishti vjen e na dhuron paqen. Paqja nuk është vetëm një dhuratë që do të mbajmë ne vetëm për një ditë, por është një angazhim që duhet të përjetojmë gjithmonë. E është një apel për të gjithë komunitetet që mund të jetojmë në paqe, duke bashkëpunuar njëri me tjetrin. Shqipëria ka nevojë për paqe, Shqipëria ka nevojë për bashkëjetesë e bashkëpunimi njëri me tjetrin. Në këtë ditë të shenjtë për besimtarët e krishterë, kryeministri Edi Rama ka shpërndar disa fjalë të shenjta nga Papa Francesku. Zoti na ka dhënë Krishtlindjet sepse të gjithë ne kemi aftësinë t'i kuptojmë e t'i mirëpresim, tha kryeministri. Nga Kisha Ortodokse në Durrës, kryedemokrati Lulzim Basha ka bërë thirrje për një bashkim të fuqishëm si një familje për të përballuar çdo të keqen. Në këtë ditë të shenjtë për besimin e krishterë, kryeministri i vendit Edi Rama ka shpërndar disa fjalë të shenjta nga Papa Francesku. Me anë të fjalëve të Papa Franceskut, Rama përcjell mesazhin se Krishtlindja na është dhënë nga Zoti
pasi ne kemi aftësinë t'i kuptojmë e t'i mirëpresim. Zoti nuk jep kur një dhuratë atyre që nuk janë në gjendje të marrin, ai na ka dhënë Krishtlindjet, sepse të gjithë ne kemi aftësinë t'i kuptojmë e t'i mirëpresim. Janë këto fjalët e Papa Franceskut. Kryeministri Edi Rama ka përcjell këto javë apelin e solidaritetit, si dhe ndihmës njerëzore ndaj të prekurve nga tërmeti 26 nëntorit, duke cituar fjalët e shenjta nga libra të shenjtë, por edhe nga personalitetet botërore. Ndërkohë këtë të mërkur si ditë feste për besimtarët e krishterë, ka zgjedhur pikërisht që të shpërndaj fjalët e Papa Franceskut, ndërsa nga Kisha Ortodokse në Durrës, teksa uroi festën e Krishtlindjeve kryedemokrati Lulzim Basha, ka bërë thirrje për një bashkim të fuqishëm si një familje për të përballuar çdo të keqe. Nga Kisha e Shëmpalit duhet t'i uroj nga zemra gjithë besimtarët e krishterë të Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë Krishtlindjet gëzuara. Kjo fest sjell besim, shpresë dhe ju ambush zemrat me dritë gjithë shqiptarëve, në veçanti mendimet dhe lutjet e mia janë me ata më shumë në nevojë, në veçanti me të goditurit nga tërmeti 26 nëntorit, dhe qoftë kjo fest, kjo ditë e shenjtë e lindjes Krishtit, edhe një thirrje për një bashkim më të madh, më të fuqishëm, si një familje për të përballuar çdo të keqe dhe për të dalë në dritën e bekatisë dhe bekimit të Zotit. Gëzuar, Zoti e bekoftë Shqipërinë. Autoritetet më të larta të shtetit dhe të pushtetit në Vlorë, drejtues të institucioneve, politikan, besimtar dhe qytetar kanë marrë pjesë në pritjen e shtruar me rastin e Krishtlindjeve nga Kisha Ortodokse. Krishtlindjet kanë bërë bashkë në këtë ceremoni edhe komunitetet e krishtera dhe komunitetet e tjera, ato të besimit musliman dhe bektashinj. Në mesazhet e tyre, drejtuesit më të lartë, njerëzit e politikës dhe autoritetet fetare kanë theksuar se kjo është një ditë reflektimi për të gjithë, një ditë paqeje si dhe një moment për të bërë gjëra më të mira. Kisha Ortodokse Vlorës ka shtruar pritjen tradicionale me rastin e Krishtlindjeve. Autoritetet më të larta të shtetit dhe të pushtetit në Vlorë, drejtues të institucioneve, politikan, besimtar dhe qytetar, kanë marrë pjesë në këtë pritje të shtruar me rastin e Krishtlindjes. Shqipëria është vendi unikal në botë për harmoninë fetare. Krishtlindjet kanë bërë bashkë në këtë ceremoni me komunitetet e krishtera edhe komunitetet e tjera, ato të besimit musliman dhe bektashinj. Drejtuesit fetar në Vlorë sjellin mesazhet më të ngrohta për këtë ditë të shënuar. Ne kemi një vlerë tonën të përbashkët, harmoninë ndërfetare, ku në rast festësh jemi bashkë, në rast ditë mirë për Shqipërinë jemi bashkë, dhe që bëjnë këto ditë harmonie, si ditë shprese për një familje të shëndosh, për një familje të mirë, për sa më pak të skamje, për mirëqenie. Sot ne si shqiptar bashkërisht kemi nevojë për vllazëri, kemi nevojë për harmoni, kemi nevojë për vlerat tonë përbashkëta. Uroj gjithë dhe gëzuar, një vit i mbar për gjithë. Sot festa e Krishtlindjes është një festë që na bashkon të gjithë, si komunitete, dhe si kam theksuar mbrëmjen e mesh, nuk duhet të kujtojmë edhe ata që nuk kanë mundësi në këtë kohë të festojnë, mbi të gjithë flasim për njerëzit që vuajnë problemin e tërmetit. Jemi një bashkësi e festa na bashkon të gjithë, edhe ata që janë në vuajtje, atëherë një urim të veçantë për njerëzit që janë në këtë situatë, që mendimin e Zotit të mund të kalojnë e mund të përfitojnë mirë këtë moment. Me rastin e Krishtlindjeve, edhe njerë filloj. Unë jam një falenderoj të madh Zotit që me rastin e Krishtlindjeve të uroj marrësi dhe mirësi dhe dashuri dhe vëllazëri mes njëri tjetrit. Kthim nga ato që kanë nevojë sigurisht feja. Ajo atë punë bën, sepse është pasqyra e shpirtit njeriu dhe këta që vinë këtu për këtë raste, me shkallin jam i bashkisë, unë jam i kryetarës botërore, në këtë rast kam edhe bashkinë të saj komunitetin e bektashan të Vlorës, ku jam në çakullim edhe është kënaqësi e veçantë sepse u mor pjesë këtu, ke vëllezërit e mi edhe mbarësi dhe mirësi, edhe një punë vit
edhe fillim viti i ri me plot gaze detyri për të gjitha ata. Ndërkaq në pritjen e shtruar nga ortodoksët kanë marrë pjesë edhe shumë autoritetet të larta vendore, drejtues institucionesh dhe drejtues të forcave politike. Në mesazh të tyre ata kanë theksuar se kjo është një ditë reflektimi për të gjithë dhe një ditë paqeje si dhe një moment për të bërë gjëra më të mira. Gëzuar Krishtlindjet për gjithë besimtarët e krishterë, ortodoks dhe katolik, dhe gëzuar dhe gjithëve që në këtë ditë sot kremtojnë ardhin e birit Zotit në tokë, si një mesazh shumë i mirë dhe si një simbolik shumë e mirë faljeje dhe afrimi me Zotin. Në këto situata të vështira që vendi ynë po kalon, sigurisht që ka një mesazh më të fortë që është ai i solidaritetit, i dashurisë që do na bëjë gjithë më të mirë. Gëzuar Krishtlindjet, mbarësi e shëndet për gjithë, për familjet e tyre dhe suksese për çdo. Në këtë ditë të veçantë, në këtë ditë të paqet, të madhe dhe të begatë, do doja t'ju uroja gjithë komunitetit Vlorës dhe jo vetëm gëzuar festën e Krishtlindjeve. Shëndet, mbarësi dhe mirësi sjell kjo ditë e madhe për të gjithë qytetarët dhe jo vetëm. Paqja me Zot roft kudo. Gëzuar. Në këtë ditë të bekuar të Krishtlindjeve, unë përfitoj nga rasti që të uroj të gjithë besimtarët ortodoks dhe të gjithë besimtarët e krishterë, sa më shumë gëzime, lumturi, mbarësi në familjet e tyre. Gëzuar gjithë Krishtlindjet, gjithë besimtarëve, kristianë dhe jo vetëm gjithë shqiptarëve. Nga më të gëzuar gjithë. Uroj gëzuar Krishtlindjet të gjithë besimtarëve të krishterë, qoftë kjo ditë feste një ditë dhe një moment të reflektimi për më shumë paqe dhe solidaritet për gjithë. Gëzuar të gjithë besimtarëve, gëzuar gjithë qytetarët vlonjat, gëzuar dhe juve mbarësi dhe sukseset keni. Në këtë ditë të shenjtë për gjithë besimtarët e krishterë, por edhe për të gjithë qytetarët e tjerë, urojmë gëzuar Krishtlindjet dhe sa më shumë paqe dhe lumturi në familje dhe në jetën e përditshme. Në këtë ditë të shenjtë të lindjes së Krishtit, kam kënaqësinë të uroj gjithë qytetarët vlonjat, jo vetëm besimtarët ortodoks dhe katolik, po të gjithë kudo që janë, të kenë shëndet në radhë të parë, lumturi, mbarësi në familjet e tyre dhe paqe kurdo erë. Natyrisht në këtë ditë të gëzuar, unë do të uroj gjithë besimtarëve, gëzuar ditën e Krishtlindjeve, qoftë ky një ditë i mbar, por me këtë rast dhe mundësinë që t'u shpreh dhe juve gazetarëve për çmimet që keni marrë me njohjen time dhe dua dhe juve të falenderoj për punën tuaj. Natyrisht jeni ju që përcjellni këtë mesazh, qoftë për qytetin e Vlorës, qoftë në nivel kombëtar. Ndërkohë, besimtarët ortodoks morën pjesë edhe në ceremonitë organizuara në kishën e Shëntodrit në Vlorë me rastin e Krishtlindjeve. Qytetarët kanë ndezur qirinj dhe janë lutur për më shumë paqe dhe begati. Ata thanë se Krishtlindjet janë një moment i rëndësishëm i refleksionit për të gjithë dhe që kërkojnë veprimtari dhe ditë më të mira dhe pozitive. Besimtarët ortodoks të Vlorës kanë marrë pjesë në ceremoninë organizuar në kishën e Shëntodorit. Qytetarët me qirinj të ndezur në duar janë lutur për sa më shumë paqe dhe begati. Ata thanë se Krishtlindjet janë një moment i rëndësishëm refleksioni për gjithë dhe që kërkojnë që njerëzit në këtë ditë, por dhe gjatë gjithë jetës dhe veprimtarisë të tyre të bëjnë gjëra më të mira. Qytetarët luten për sa më shumë të mira dhe shëndet për gjithë në këtë ditë të Krishtlindjeve. Sot është rilindja e Krishtit, edhe i uroj gjithë shqiptarët gëzuar këtë festë. Gëzim, lumturin, familje më mirë. Gëzuar e për shumit, qoftë viti më i mbarë, po më i mbarë do jetë, sepse ka dorë, shëndet. Krishtlindjet, paqe dhe mbarësi për të gjithë. Me zemër, mendje edhe shpirt, uroj gjithë besimtarët shqiptarë këtu në Vlorë, në të gjithë Shqipërinë dhe në gjithë botën e tonë. Gëzuar Krishtlindjet, shëndet, gëzim, lumturi, mbarësi, e këton paqen e këton kudo që janë. Për Krishtlindjet për gjithë botën herë që është lindja e Krishtit, i Zesut është për gjithë botën. Të jetë të gëzuar e të kalojnë gëzuar Pashkën edhe vitin e ri përpara. Qofshi të gëzuar, të bekuar, u bekoft Zoti. Gëzuar për shumë vjetë. Sot ka lindur Krishti. Na bë një petulla e kollure e plotë, i mbushim të psit që në 4 të mëngjesit. Ringjallja shpirtërore, lindje, një shpresë, gëzim, mbarësi, gëzuar gjithëve. Ndërka që Krishtlindjet kanë shënuar çmime të kripura në tregun e gjësë gjallë, gjatë kësaj të mërkure,
Në këtë treg ka patur lëvizje, ndërsa duket se pjesa më e madhe e qytetarëve kanë qenë spektator ku kanë parë nga afër çfarë të ofronte tregu. Ata deklarojnë se çmimet gjatë kësaj të diel dite të Krishtlindjes në gjelin tradicional të detit kanë qenë të kripura, ndërsa thonë se janë të papërballueshme në këtë ditë Krishtlindjesh. Krishtlindjet kanë shënuar çmime të kripura në tregun e gjës së gjallë. Gjatë kësaj të mërkure në këtë treg ka patur mjaft lëvizje, ndërsa duket se pjesa më e madhe e qytetarëve kanë qenë spektator, ku kanë parë nga afër çfarë të ofronte tregu. Ata deklarojnë se çmimet në këtë ditë të Krishtlindjeve të gjelit tradicional ishin të kripura. E bleve gjeli? Pa. Me sa ishte? Me 60. Ja normale çmimet? Normale si janë, po sa do bëjmë? Për balloni do? Jo. Ja pensionista do marrë më një. Se për balloni do? Po nëse do për balloni. Kështu 1 kilograme gjeli të detit tradicionalit të kësaj feste ka variuar nga 650 në 700 lek, pulës të detit peshe gjallë ka variuar nga 800 në 900 lek. Gjithsesi pjesa më e madhe e qytetarëve në këtë ditë të Krishtlindjeve kanë qenë më shumë spektator në tregun e gjës së gjallë se sa kanë bler, dhe kjo për shkak të mundësive të tyre të pakta ekonomike. Me propozim të profesor Bedri Islamit dhe ish deputetit të Vlorës Bujar Leskaj me mbështetje dhe kujdesin e veçantë të kryetarit Bashkimit Demokratik për integrim Ali Ahmeti, Këshilli Bashkiak dhe kryetari i komunës Visar Ganiu vendosi që në komunën e Çajirit Shkupi Vjetër në Republikën e Maqedonisë së Veriut të ngritet përmendorja e themeluesit të shtetit shqiptar dhe babait të pavarësisë Ismail Qemali. Gjithçka në kujtim të 175 vjetorit të lindjes dhe 100 vjetorit të ndarjes nga jeta të tij. Ngritja e përmendores do të financohet nga fonde jo publike dhe nën kujdesin e Institutit të Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora për gjatë vitit 2020. Me propozim të profesor Bedri Islamit dhe ish deputetit të Vlorës zotit Bujar Leskaj, me mbështetjen dhe kujdesin e veçantë të kryetarit të Bashkimit Demokratik për integrimin zotit Ali Ahmeti, me akt vendimi numër 9 2648 datë 24 dhjetor 2019, Këshilli Bashkiak dhe kryetari i komunës zoti Visar Ganiu vendosi që në komunën e Çajirit apo thëndryshe Shkupi Vjetër në Republikën e Maqedonisë së Veriut të ngrihet përmendorja e themeluesit të shtetit shqiptar dhe pavarësisë së Shqipërisë, Qemal Vlora, në përkujtim të 175 vjetorit të lindjes dhe 100 vjetorit të ndarjes nga jeta. Ngritja e përmendores do të financohet nga fondet jo publike dhe nën kujdesin e Institutit të Politike Ismail Qemali të 2020. Në vendimin e marrë nga Këshilli Bashkiak dhe kryetari i komunës zoti Visar Ganiu, që vendosi që në komunën e Çajirit apo thëndryshe Shkupi Vjetër ku jetojnë shqiptarët, thuhet 1. Për vendosjen e shënim përmendores në territorin e komunës së Çajirit të çmuar shënimin përmendoren paragjegjësisht shënimin e Ismail Qemalit. 2. Shënim përmendorja lartë përmendur do të vendoset në pajtim me ligjin për vetë qeverisjen lokale dhe ligjin për përmendoret, memoriale dhe shëndoret. Akt vendimi hyn në fuqi në ditën e miratimit. Kryetari i komunës Visar Ganiu. Vendimi i marrë nga komuna e Shkupit të Vjetër apo njohur si komuna e Çajirit është shkruar në 2 gjuhë, në shqip dhe maqedonisht. Tashmë busti i Ismail Qemalit do të vendoset në komunën e Çajirit apo thëndryshe Shkupit të Vjetër, dhe kjo është një nismë e ish deputetit të Vlorës zotit Bujar Leskaj, me propozim dhe të profesor Bedri Islamit, teksa Ismail Qemali, se gjatë vitit 2020 në Shkupin e Vjetër, në kuadër edhe të 175 vjetorit të lindjes dhe 100 vjetorit të ndarjes së tij nga jeta. Busti Ismail Qemalit është vendosur tashmë në shumë zona jo vetëm në vendin ton, por edhe në Kosovë. Me iniciativën dhe përkujdesin e veçantë ish deputetit të Vlorës Bujar Leskaj dhe Institutit të Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora, në muajin maj të vitit 2015 ai u vendos në Prishtinë, por busti Ismail Qemalit është vendosur edhe në qendër të Kaninës, në qendër të Kotës dhe Drashovicës. Edhe në këto zona, kjo iniciativë është zhvilluar nga Instituti i Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora, me mbështetjen e veçantë të ish deputetit Leskaj. Busti Ismail Qemalit është vendosur tashmë në shumë zona jo vetëm në vendin ton, por edhe në Kosovë.
me iniciativën dhe përkujdesin e veçantë të ish-deputetit të Vlorës Bujar Leskaj dhe Institutit të Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora, në muajin maj të vitit 2015, busti u vendos në zemër të Kosovës, në kryeqytetin Prishtinë, ku përmendorja njeriu të kombit shqiptar troqi vëmendjen e shumë kosovarëve. Me këngë, poezi patriotike dhe nota të forta solemniteti, u përurua në Prishtinë shtatorja e Ismail Qemalit në vitin 2015. Ky bust është vepër e skulptorit Luan Mulliqi nga Gjakova dhe u inaugurua me mbështetjen e veçantë të pakursyer të ish-deputetit të Vlorës Bujar Leskaj. Por busti Ismail Qemalit është vendosur edhe në qendër të Kaninës, në qendër të Kotës dhe Drashovicës. Edhe në këto zona, kjo iniciativë është zhvilluar nga Instituti Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora, me mbështetjen e veçantë të ish-deputetit Bujar Leskaj. Në çdo aktivitet të organizuar ka patur atmosferë festive. Përurimi më i fundit i bustit të Ismail Qemalit ka qenë në Drashovic, në përkujtim të 175 vjetorit të lindjes dhe 100 vjetorit të ndarjes nga jeta të Ismail Qemalit. Së fundmi është vendosur që me propozim të profesor Bedri Islamit dhe ish-deputetit të Vlorës Bujar Leskaj, me mbështetjen dhe kujdesin e veçantë të kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, me akt vendimin e datës 24 dhjetor 2019, Këshilli Bashkiak dhe kryetari i komunës Visar Ganiu vendosi që në komunën e Çajirit, Shkupi Vjetër, në Maqedoninë e Veriut, të ngrihet përmendorja e themelimit të shtetit shqiptar dhe babait të pavarësisë së Shqipërisë. Kjo nismë është në vazhdim të vendosjes së përmendores në Prishtinë dhe busteve në qendrat e Kaninës, Kotës dhe Drashovicës. Ngritja e përmendores do të financohet nga fonde jo publike dhe në kujdesin e Institutit të Studimeve Politike Ismail Qemal Vlora për gjatë vitit 2020. Sekuestrojnë në Tiranë dhe Vlorë 200 kapsolla dhe 95 fishek zjarë. Strukturat e policisë në gjithë vendin në bashkëpunim të ngushtë me zjarfiksit kanë ushtruar kontrole në subjektet për mënyrën, kushtet dhe kriteret e magazinimit dhe përdorimit të lëndëve piroteknike dhe fishek zjareve. Policia e shtetit apelon për të gjithë tregtarët e shumicës dhe pakicës të respektojnë kriteret e përcaktuara nga Ministria e Brendshme, Ministria e Mbrojtjes dhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Sekuestrojnë në Tiranë dhe Vlorë 200 kapsolla dhe 95 fishek zjarë. Strukturat e policisë në të gjithë vendin në bashkëpunim të zjarfiksit kanë ushtruar subjekte për mënyrën e kushteve dhe kritereve magazinimit dhe përdorimit të lëndëve piroteknike fishek zjareve dhe si rezultat janë kontrolluar gjithsej 447 subjekte, dyqane të ndryshme, markete apo supermarkete, si dhe tregje të shumit ku janë konstatuar fikës apo lëndë të ndryshme në Tiranë dhe Vlorë. Nga Drejtoria Vendore e Policisë së Vlorës janë sekuestruar 40 kapsolla me fuqi të lartë shpërthyese. Për këto raste, materialet në ngarkim të pronarëve të subjekteve i kanë kaluar prokurorive respektive për veprime të mëtejshme dhe në një rast pronari një dyqani është ndëshkuar me mas administratiksit. Policia shlon për gjithë tregtarët e shumicës dhe pakicës që të respektojnë kriteret e përcaktuara në udhëzimin e përbashkët numër 661 të vitit 2018 të Ministrit të Brendshëm, Mbrojtjes dhe Ministrit të Financave për të mos tregtuar dhe përdorur kapsolla dhe fishek zjarre. Ton qytetarët që të denonsojnë në numrin 112 dhe Komisariatin Digjital çdo rast të shitjes dhe përdorimit të fishek zjarreve, duke u garantuar reagim të shpejtë të paanshëm dhe anonimat të sigurt. Për një ambient më të sigurt, shprehet policia. Hong Kongu është përfshirë nga protestat masive të qytetarëve të cilët nuk u ndalën dhe në vigjilje të Krishtlindjes. Protestuesit janë përfshirë në përplasje edhe me forcat e policisë, ku në drejtim të tyre kanë hedhur shumë çadra dhe objekte të forta. Forcat e policisë kanë arrestuar deri më tani rreth 6.000 persona që nga fillimi i protestës në muajin qershor. Hong Kongu është përfshirë nga protestat masive të qytetarëve, të cilët nuk u ndalën edhe në vigjilje të Krishtlindjes. Protestuesit janë përfshirë në përplasje edhe me forcat e policisë,
ku në drejtim të tyre kanë hedhur shumë çadra dhe objekte të forta. Policia hodhi në drejtim të tyre gaz lotësielës dhe vërçuan drejt turmës për t'i arrestuar. Shumë gra, burra, të moshuar dhe fëmijë ishin mbledhur në qendër të qytetit për të parë ndezjen e dritave vezulluese në vigjilje të Krishtlindjeve. Kujtojmë që protestat në Hong Kong kanë muaj të tëra që zhvillohen, kërkesat e tyre janë të qarta, kërkojnë më shumë të drejta që lidhen me lirinë e fjalës, të shtypit, por edhe shumë të drejta të tjera që u mungojnë. The Guardian shkruan se forcat e policisë kanë arrestuar deri më tani rreth 6.000 persona që nga fillimi i protestës në muajin qershor dhe deri më sot. Zjarret që dyshohet se u ndezën qëllimisht shkaktuan djegjen e mbi 100 banesave në lagjet e varfra të qytetit turistik në Kili. Kushtet atmosferike vështirësuan operacionin për shuarjen, ndërsa 19.000 banesa mbetën pa energji. Zjarret që dyshohet se u ndezën qëllimisht shkaktuan djegjen e mbi 100 banesave në lagjet e varfra të qytetit turistik të Valparaizos në Kili. Banorët janë evakuar nga zonat e banuara ndërsa nuk janë raportuar deri më tani viktima. Një zjarr i fuqishëm shkatroi të paktën 120 banesa në qytetin turistik në Kili. Zjarri i provokuar të martën nga temperaturat e larta, si dhe erat e forta shkrumboi me shpejtësi mbi 100 hektar pyje për tu përhapur në zonat e banuara. Sipas dëshmitarëve për këtë shkak të rrezikut, banorët e 2 lagjeve urdhëruan të largohen menjëherë, duke humbur përpasojë çdo send me vlerë apo kafshë shtëpiake në pronësi të tyre. Qyteti amerikan jugor i njohur për shtëpitë shumëngjyrëshe dhe ndërtimet prej druri mobilizoi zjarfikës nga toka dhe ajri për fikjen e flakëve. Kushtet atmosferike vështirësuan operacionin për shuarjen, ndërsa 90.000 banesa mbetën pa energji elektrike. Vatrat e zjarrit kanë shkaktuar katastrofa në shumë pjesë të botës në vitin i cili është drejt fundit, duke sjellë dëme të mëdha në toka dhe njerëz, nga Australia i largët në Brazil, Indonezi e deri në Arktik. Shkencëtarët mendojnë se ndryshimet klimatike nuk janë shkaku direkt i zjarreve, por kanë paralajmëruar se një mot i nxehtë me klimë të thatë do të kontribuojë në shpeshtimin dhe intensifikimin e fenomeneve ekstreme të natyrës. Shikues të nderuar, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ lajmesh në televizionin rajonal 6+1 Vlora. Në përfundim, unë uroj dhe njerë gjithë besimtarët e Krishterë gëzuar nga mot Krishtlindjet. Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru takofshim.